Fenomeni i rrëshqitjeve të dherave si rasti i fundit në Kodrën në lagjen Puntori, por edhe ndërhyrjet infrastrukturore të cilësuara të pastudiuara dhe ato jo profesionale të restaurimit konsiderohen nga ekspertët si këmbana alarmi për qytetin e mbrojtur nga UNESCO. Mbi këto problematika, një grup ekspertësh kanë propozuar përfshirjen e Gjirokastrës krahas një kishe post-bizantine në Voskopoj, në listën e 7 vendodhjeve më të rrezikuara të trashëgimisë kulturore në Europë për vitin 2018. Lista që pritet të publikohet së shpejti hartohet çdo 2 vjet nga organizata Europa Nostra dhe Instituti i Bankës Europiane për Investime. Ne nuk mund të bijem tashmë në vendimarje segmentare, do më ndiku ndërhyjet pa një plan menaxhimi, pa një plan rrisqesh, pa një plan masash dhe pa një plan prioritetesh se çfarë ka nevojë qyteti. Ndërsa për arkitekten dhe arkeologen Lida Miraj, rreziku më i madh për Gjirokastrën është projekti i bypassit, të cilin nuk nguron ta quaj skandaloz. Unë uroj me gjithë zemër që projekti i bypassit të anullohet sepse është skandal për Gjirokastrën. Në rast të përfshirjes në këtë listë të pasurive të rrezikuara, Gjirokastra do të përfitonte për 2 vite mbështetje dhe ndërhyrje nga skuadrat më të specializuara të mbrojtjes së trashëgimisë kulturore.